që për ju të regoj edhe unë e njërë që e mësova që tash, për punën e matematikës, e kuptova që jo kret njerëzit, po e logaret kanë njësoj 2 plus 2, abden nuk po bëj kanë 4. Për shambull, për ekonomistin, e kam pyet ekonomistin, sa bujnë 2 plus 2? Ka thonë, mas paku 4. Kur e kam pyet juristin sa bujnë, thot, 4, po nëse nuk është ndryshe e para pa me legj. Munet më ndru. Kështu që nuk po bëjshin as 2 plus 2, 4 gjithë. Qysh po ju konvenojke. Kamarirat e ka një matematikë që ashtu se ekonomistat. Ama na mija diçka ma ndryshe matematikën. Mundel. Ai. So? 11. 11. Pse? Qysh e ke logarit? E pa e luli vatsë. 4 plus 5. Arove lullin e vëti bërë shpejt. Arove lullin e vëti bërë shpejt. E përmë edhi Barcelit shkur, a ka Gjakovar këtu? Ka gjys gjys dikun. Sa që di? Nuk është mu prik, po ta shkret Kosova edin Gjakovar. Në një vla pjank, el shume në Prishtin. El shume, e rame. E rame, se el shume. Me parashut. Adin Gjakovari që që qëtë parfimin. Jo. Dyar bërë me gojë pës-pës, edhe në fund. Një vjetë një parfim. Është super. Një marrë lakmi, sinqeresht. Shumë e mirë. Ekonomista. E bjondi ati. Ekonomista. Se e mba një shishe të zbras, se një shishe të mbushon. Jo. E krytë kur qohët për i mëngjesit. Se një adhe i pjetë edhe si pjetë. Se dhenë, në ande i cilarë. Palim diri shumë për parzuletat, po kalojmë te lojrat. Loja parë, cili cila. Cila pritën e botë kishe po knoj aknej si knohët pritën? Fleta, fleta, fleta. Fleta, fleta. Gjithë në gjumë është. Po, ani, po. Cila vjen e fundit prova? A, edhe onë e pika. Ka një herë. Paj, nëse veç shovim këto, këto. Edhe unë e vjen. Po, vononi prej cigarës. Kur heq? Prej cigarës, unë filloj orën, këto vjen e kam pi. Se dina të të shpis. Se dina të shpis. Cila vol ma shumë? Që? Ajo e Ramja. E Ramja. Edhe Adelina. Cila në kohët ma shumë? O, Adelina. O, Adelina. Në ma kalzoni qërë. A, jo, fizioterapeut. Që e në kohësh, Adelina? Jo, ashtu, jo, kështu. Në kohët në kalzoni.